Tjetër? Këshill tjetër? Po. Ik laj dhëmbët e rregulloju se je alamet djalit. I kum lo? Po flok. Qështu i kom flok? Ja, ja, shko rregulloj se e rregullon ma mirë flok. Qky stili jam? Ja, ja, i ban kështu i fije ma bukur. Se duken sikur sapo je zgju. Je alamet djalit. Na fak re, ditë re, plot energji, e premte është, do i sakatojmë. Qa ke? Do i sakatojmë? Po, po. Jo, jo, unë do i sakatoj vetë. Ti bëj qa dush me vete. Unë përgëzoj ty për energjinë që ke, po kam frikë se s'mundesh dot. A di si të kanë ty? Po, A di si të kanë ty? A di si të kanë? A ta bëj një pyetje? Që soj e qëtu ti mrena? Hm? Që soj e qëtu mrena? Këtu? Po, 4 ditë, Që me datë 20 dhjetor? E bone 4 ditë. 20 dhjetor, që me datë 20 dhjetor? Ti po më jep këshilla mua? Ka herë merri këshillat. Prej kujt që e ka shojt këtë nga ne, nga ne të ri që vim se ndoshta e kena lexu lojën më mirë. E? Prej dikujt që e ka shojt këtë shpina? Edhe shojt i dikujt jo, në familja? Jo, s'e kam shajt. Jo, e ke gabim. S'e kam shajt. S'e kam shajt. Nuk e kam shajt tanë shpin. A je fshim trua që pyetje? Nuk e kam shajt. Tanë shpin. Nuk e kam shajt. A je fshim trua jo, që jo, jo. pyetje, bro? Senaldën s'e kam shajt. Harroje. Senaldën s'e kam shajt. Error. Tjetër s'ka. Ja ta them unë Kejsin s'e kam shajt, Inën s'e kam shajt. Tjetër, do ma. Sa të interesoj ke familja? A do ma tjetër? A do ma tjetër apo jo? Do më thonë... Me të njoft, o vlla, me të njoft, o vlla. Po, a, manipulant i vogël. Manipulant unë? I, Unë? manipulant i vogël. O njeri, a di që unë me manipulant, a jam Por vlla, di që do me thanë manipulim? A di që unë me manipulant, a jam rrit. Që se unë manipuloj, shife shi, a do me një gjuhë, a do me ba debat, a do me fol? Ja ndjej erën. A do me të ba debat, apo do me të blank krejt? Ti e budall, ti i marrë më bu. Me ty s'do të mu fol fare. Ja ndjej aromën juve. Ti i marrë. Ti përfundimisht ke rrëshkit. Ke rrëshkit nga pema në tokë. Kanë ra pllomat. E kanë hik vrap. Tha, mas, du me shku ma të ki. Du me hik vrap për të jetë. Vrap. Lo, Lori kafe. Kafe, kafja top. Top është. Këtë kafe e pi çdo ditë. Ja preferoj të gjithëve ata që janë manjak të kafës. Qa fjalë për të? Po është në Facebook, manjak të kerreve, manjak të... është trip. Shko thuj mirë, se mirë mund ta pëlqejnë atë fjalë, po hik. Hik. Ata s'ke fjalë. Po si s'ke majt ti qëndrim për mirin? Fansat. Si s'ke majt, e pra, se as ishte fjalë. Ha? As ishte fjalë ajo. Po është në Facebook, vallai, manjak të kerreve, Po ja, shko manjak thuj të mirit. veturave. Po jo, gjithë mos triba. mos kem bashkangjit atë me atë. Nejse. O, ti, ti mbetem kallzu për qa me bashkangjit. O, zoti ma po e Edhe e ne. pranove sa është fjalë edhe që. Po shoku shoku ti thot këshilla vlla, e merr. O, ik, ma, Ti nëse i merr për shtëpi, personale, a ti puna këshilla, ma, jote. Po, Qa tu ka tik me, me, qa tu ka tik me bo shok me mu ty, ko? A po di unë s'po du me bo shok me ty. Mal, unë do të maj, pranej, pranej Po, s'du debatoj të me maj, ty, do. do të maj. A po di çfarë Do të maj, se, e, do të maj. Që çam çam s'm këton ti bre. A di këtë gjë? As si gjas kam thënë. Jo. Ja. U e musta Ti- çeto Roger. Ti përfundimisht hangre magjinë e mirit. Bravo Miri. Mos harro të votosh edhe për mua, se unë ja të du. Unë do të votoj ty? Po po. Po vllo ti ke rrit. Po po. Ja, ka nga Mirit, ka nga manjakut. A the manjak? Ja, Si ka nga thash manjakut. mirit vllo? Pse shkon i thu? Pse shkon i iknon tash te krevat kush e o manjak? Pa pa ja. Pse s'ja bën? Ej, nuk i thash atij, o. Aha. o, Po jo, jo, po të them unë mër thuj atij. Po ti më Se e kallzon përdor kujt i fjalën thon? perfekt. Ti më kallzon çam ju thon njerëzve? Edhe është thonje në Facebook është. Mirë, mirë, Janë okej. faqe të Facebookut. Po shumë mirë më që e the se ma kujtove i fjalë shqip. Janë faqe në Facebook. Manjak të kerreve, Shumë mirë bane. të veturave, bla Po, bla po. bla.